Përshëndetje miq, sot në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike, Berisha ka deklaruar që duhet të fillojnë luftën, rezistencën, protestën në të gjitha drejtimet dhe kjo duhet të vazhdojë deri në përmbysjen e qeverisë Rama. Tashi unë dua të bëj një analizë të tre mënyrave se si përmbyshet një pushtet. Së pari duhet të jenë kushtet për të përmbysur një pushtet. Dhe kjo kërkon nën kushtet e veta, të cilat janë një pakënaqësi e madhe në masën më të madhe të popullatës, gjë e cila ende nuk ekziston sepse votat tregojnë që minimalisht janë gjysëm për gjysëm. Kërkon një krizë të thellë ekonomike. Faktikisht Shqipëria nuk lulzon ekonomikisht, por gjithsesi për shkak të remitancave të ardhurave të padeklaruara, të parave le të themi të padeklaruara të tyre, Shqipëria ka një lloj standardi që shikohet në shumicën e popullsisë që është në gjendje që të bëjë një jetë të thjeshtë, por ndoshta dhe jo dhe fort luks, por gjithsesi jo të mjaftueshme për të hedhur në revolucion, për lënë rehatin e shtëpisë, për të dalë malit, dhe kushti i tretë dhe i domosdoshëm është mungesa e vullnetit, mungesa e dëshirës nga klasa drejtuese që të vazhdojë mbajtjen e pushtetit. Dhe për këtë dua të bie disa shembuj, është rasti i komunistëve, të cilët në 92-shin nuk kishin më asnjë pikë vullneti të mbanin pushtetin. Vim në 2005-ën, ku klasa sunduese e Partisë Socialiste nuk kishte më vullnet të mbante pushtetin. Vim në 2013-ën, ku Partia Demokratike dhe klasa drejtuese e saj nuk kishte më vullnet të mbante pushtetin. Edi Rama dhe rreth i tij nuk duket se kanë ndonjë dëshirë për ta lënë pushtetin. Tashti të vim në mënyrat se si merret pushteti. Mënyra e parë është lufta armatosur. Në kushtet e Shqipërisë kjo është e pamundur, sepse së pari mungojnë armët, së dyti mungon vullneti i kujt të do që të filloj që të vrasë policë, të vrasë ushtarak, të vrasë qeveritar, por edhe në qofë se vret nga këta, si që ka ndodhur për shumë në Greqi me 17 nëndorin, ose si që ka ndodhur në Itali me Brigade Rose. Kjo nuk është e mjaftushme, ti duhet të vrasësh aqe shumë sa që të kalosh në luftë armatosur me forcat qeveritare, si që ishte rasti revolucionit kubanez. Mirë po kjo është e vështirë të ndodhi në mes Europës, për shkakun e thjesht, sepse ka një vënd ku mund të shfryn, le themi, nevojat e njerëzve, është emigracioni. Dhe nuk kap se detyrohet njëri që të dalë mali të luftoj, të vëj kokën në rrezik, ndërkohë që mund të shkoj fare mirë në emigracion. Pra, për të fjetur në mal, apo me rrezik për të lënë kokën, dhe për të fjetur në një urë, me shpresë se do gjesh punë, njerëzit me siguri preferojnë që të flenë në urë. Kështu që lufta e armatosur në këtë rast është e pa mundur. Vim te varianti dytë. Varianti dytë është protestat masive. Për protestat masive e ka provuar Berisha të bëj protesta masive, herë vetë, herë në pelerinën e Lulzim Bashës dhe nuk ja ka dalë që të jenë të tilla që të destabilizojnë vendin. Ne kemi parë protesta që beshin një herë në muaj dhe këto me mundim të madh, duke paguar njerëzit, duke paguar autobusët, duke paguar ushqimin e tyre, sepse le të jemi të realistë, kjo ka ndodhur edhe në kohën kur e kishin socialistët, je i detyruar ti paguash autobusin njerëzve që vinë nga Shkodra, që vinë nga Vlora, që vinë nga Gjirokastra, edhe në kohën e Partisë Demokratike e njëjta gjë. Mirë po, kjo nuk është revolt e cila blokon sistemin. Kjo është një revolt e organizuar nga partitë, është një revolt e stisur. Është një mënyrë për treguar që shiko, këtu diçka nuk shkon, neve nuk jemi dakord, por ti nuk e blokon dot jetën e vendit. Dhe rruga e tretë që mendon Partia Demokratike është blokimi punimeve të kuvendit. Mirë po, punimet e kuvendit mund t'i blokosh një herë, dy herë, një javë, dy javë, një muaj. Por pastaj vjen momenti kur kryetarja e parlamentit thotë që zotri opozitar, dilni për jashta, në qoftë se s'dilni jashtë nuk lejon gardën që të futesh brenda dhe kjo është njësoj si të braktisësh parlamentin dhe opozitarët shqiptare kanë provuar se ku përfundon kur braktis parlamentin. Dhe rruga e katërt, thash tre rrugë, por po them në fakt janë katër rrugë që përmend Berisha, po është inekzistente, është mosbindja civile.
Kjo në fakt ka një kesh kuptim të madhë, edhe kure bëri Rugova mosbindje civile, sepse mosbindja civile është e krijuar nga Gandhi, por u krijua atëherë kur India ishte koloni e Britanisë së Madhe. Ku edhe nëse Britania e Madhe do ishte në kufi me Indin, prap nuk ishte asnjë shans që të qeveriste një vend që nuk i binde nga ana civile. Lera më pasaj që Britania ishte me mira kilometra larg, dhe në Indi ishin vetëm një pakicë vogël britanikësh që qeverisnin vendin. Dhe kur ti je një popullsi 10-15 herë më e vogël se vendi që sundon, je mira kilometra larg dhe kjo shumicë popullsie nuk të bindet, ti nuk mund ta sundosh këtë me një grush njerëzish, qofshin këta edhe ushtarak. Nuk i nxjerr dot njerëzit me dhunë në punë, nuk ja umbledh dot me dhunë tatimet dyqaneve, nuk ja umerr dot me dhunë tatimet industrisë dhe në këtë mënyrë vendi kalon në kolaps. Dhe ti detyrohesh të harrish marrveshjen, siç ishte që marrveshja që bën britanikët me me indianët duke u tërhequr dhe duke i dhënë pavarësinë Indis. Por ky është një rast e thashë edhe një herë për kombe të mëdha që sundojnë nga kombe të vogla. Por mosbindja civile është një dështim skandaloz kur u praktikua nga shqiptarët në Kosovë. Pse? Për faktin e thjeshtë, sepse ishin pakicë në krahasim me shumicën serbe. Ku serbe kanë fjalën në gjithë Republikën Serbe. Pra, mosbindja civile ishte një bullallëk, një fiasko. Nuk e di kush e shpiku, po me siguri nuk ka ditur t'i bëjë llogaritë sociale. Edhe në qovë se ti si Kosovar nuk bindeshe që të shkojë në shkollë, a i të mbyllë të shkollën, e linte vetëm për 10% e serbe që kisha aty. Në qovë se ti nuk pranoje që të paguaj e tatimet, a i të binte policinë dhe ti le të shoheshe sa të doje në demonstratë ose në protest, a i të mbyllëste sepse ishte një popullsi që ishte 5 herë më e madhe se ty dhe ishte në kufi me ty, plus që të kishte infiltruar në mënyrë kapilare, qoftë nëpërmjet popullsisë së tij, aty 10%, qoftë nëpërmjet policisë dhe ushtrisë. Ti nuk doje të merrni një pjesë në administratën civile, aty nuk i prishej puna fare, vendoste serb në administratën civile. Ku harrije këtu? Me këtë mosbindjen civile të tipit Rugova, u harrita aty që kosovarët iknin që të gjithë nga Kosova në emigracion. Ne mbajmë mend vitet e fundit për para se fillon të lufta UÇK-s, që autobuzët mbusheshin në qëndrat të qyteteve për të ikur në emigracion në Zvicër ose Gjermani. Dhe të vim të ashtit e mosbindja civile që kërkon të bëj Berisha. Së pari Berisha kërkon të bëj një mosbindje civile shqiptar me shqiptar. Kjo është e pamundur. Së dyti, është një pakic në raport me forcën qeverisë. Ka vetëm 20% të votave, le të thonë sa duan a kanë vjedhur votat, ja e pas kanë vjedhur 5%, po të regojmë indulgent. Me gjithës është nevoja që t'ja vjedhë, sepse shqiptarët kanë aqë pare më nësa mos votojnë Berishën, po këtë alternativë të re. Po, jemi në pikën pra që ti ke vetëm 20% popullsisë, jetë i të njëjtës komsi, dhe qarë do bësh? Nuk do paguash taksat? Po kusht të lëse, i bie që ndër 5 dyqane, njëri është i joti, zdo të paguaj taksat. Të hidhe në shfinë ata 4 tjerët dhe thonë, ore, ne paguajmë taksat, këti pëse s'jam meni taksat. Do jesh për balë forcave të rendit. Që do fillosh? Do fillosh në vizin armatosur. Nuk do shkosh në shkolla, punë e madhe se nuk do... Do merë një qafë kalamajt atyre që nuk i shkojnë në shkollë, do mbesin pa marë klasat. Qarë do bësh? Nuk do punosh në administratë. Po, shumica e Berishës, prandaj po del në protesta dhe është me Berishën që shpreson që të futet një ditë në administratë. Apo ata që janë me Berishën dhe janë akoma në administratë nuk do dalin në punë. Me kodin e punës, 3 ditë mungesa pa arsye të përcjellin në shtëpi dhe gati janë të tjerë për të zënë vendin e punës. Kështu që kjo është paraqitja më një, domethënë, një mosnjohje e frikshme e historisë, e antropologjisë, shoqërisë njerëzore dhe termave, ose ignorancë e ti, ose thot, po e hedh një herë, ta haj kusht ta haj. Kështu që këto janë që të gjitha stile lufte të dështuara. Berish, çfarë mund të bëj Berisha për të ardhur në pushtet? Në fakt s'mund të bëj asgjë. Nuk mund të bëj asgjë sepse është i mbaruar, është kartë e djegur. Tashmë
Berisha nuk është se ka punë me shtetin shqiptar, Berisha ka punë me SPAK-un dhe që i bie ka punë me amerikanët. Me të mirë, me të keq, SPAK-u do ta çojë deri në fund hetimin e Berishës, SPAK-u do ta çojë deri në fund hetimin e Ilir Metës. Këta kanë bërë gafa të mëdhaja dhe nuk është se gafat që kanë bërë me sjelljen ndaj shqiptarëve mund të kenë qenë edhe të falshme, sepse shqiptarët nuk janë një popull që ndëshkojnë, por këta kanë bërë gafa në raport me amerikanët dhe këtë amerikanët nuk kanë për t'ia falur. Se dhe si shtargon nuk po ja falin. Unë ju falenderoj për dëgjimin. Ju rikujtoj që mbas pak kemi një bisedë me gazetarin investigativ Adriatic Doçi, i cili do shpjegoj gjithë aferën e 17 kullave të dhëndrit të Berishës, Maltezit, dhe ku qëndrojnë pikat kyçe dhe pse pretendimet e Berishës dhe njerëzve të tij e Partisë Demokratike nuk qëndrojnë. Nuk do të thotë që kjo është e vërteta. Neve thjesht, po mundohemi t'i japim një faqe tjetër, një mënyrë shikimi tjetër, të gjithë kësaj katrahure mediatike, të fundit do t'a vendosi gjykata se ka korrupsion apo s'ka korrupsion. Ju rikujtoj, si gjithmonë të bëni pjesë e kanalit ton në YouTube, Dritare TV dhe gjithashtu edhe i kanalit Rudina Xhunga. Gjithashtu t'lini edhe komentin tuaj. Pas pak.